Në Kur'anin Karim, inna Allaha wa malaikatahu. Se më të vërtet Allahu dhe melaqët e ti. Ju salluna ala nëbi. Qënë salavate mbi pejgamberin sallallahu aleyhi sallam. Ja ju alledhina amanu sallu aleyhi wa sallimu taslima. O ju të të cilët keni besuar, qëni salavate mbi pejgamberin sallallahu aleyhi sallam. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Çoni salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nga se ky është urdhja Allahu subhanahu wa taala me të cilën neve na ka obliguar, kurse Allahu jalla jalaluhu çon salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Dhe salavati Allahu ndaj pejgamberit e dini që është lavdrim dhe përmendje e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam para krijesave të tij, kurse salavati melaçeve është lutje dhe rahmet për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Andaj dhe na si musliman, prej edukatës që duhet ta kemi me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është sa herë që ta ndëgjojmë emrin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të çojmë salavate mbi ta. Veç asaj, çdo salavat që na ja dërgojmë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i mbrin ai salavat. Çu është ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ma min ahadin." Hadithin sënën në transmiton Ebu Khureira, e këtë hadith e kanë zirë Ebu Davuti dhe Imam Ahmedi, kërsa Imam Albani ka bo Hasan hadithin, thot pejgamberi s.a.s. ma min ahadin ju sellimu alej, jo gjdo kush i cili thot dërgon salavatën bi mua, illa raddallahu aleja ruhi, vetëm se Allahu gjellë gjellalu hu e këthen shpirtin tim, që t'ju këthej selamin e tyre. Që t'ju kthej selamin e tyre. Gjithashtu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin që e transmeton Abu Huraira, thot la taj'alu buyutakum qubura, mos i bëni shtëpitë juaja varre, wala taj'alu qabri 'idan, e as mos e bëni varrin tim vend ku vizitohet dhe bëhen festa dhe madhrohet, sikur se i kanë shndruar varret e pejgamberëve vend adhurimi popujt e mahershëm. Wa sallu alai, dhe dërgane salavatin bi mua, fe inë salatëkum të bluguni hajthu me kuntum. Nga se salavati juaj që e dërgani bi mua, mbrin pa marë për asysh se ku jeni dhe prej nga jeni. Pra ta, dhe njëni prej djetarve bashkohor, sikur se që është Imam Abdulaziz e Tarifi, Allahu e ruajt dhe e forcof në dinin e tina, thët prej të madhëruarit Allahut, është edhe të madhërimi i sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shenjë e të madhëruarit të Allahut është të madhëruarit edhe të lavdëruarit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E të lavdëruarit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çush bëhet duke quar salavatën mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, e sidomos në ditën e xhuma, për cilën kanë ardhur hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka quajtur koprac, ata i cili kur përmendet emri pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk çon salavatën mbi ta. Andaj mos bëhemi për atyre kopracave që pritojmë me quajtur salavatën mbi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam sa herë që përmendet emri i tij. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam hadithin që ne transmeton Husein ibn Ali radiallahu anhu ma qala rasulullah sallallahu alajhi wasallam, ka thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, al bakhilu, koprac është ai i cili men dhukirtu indahu, ku përmendem në prezencën e tina, lem ju salli alej, nuk dërgon salavatën bi mua. Hadithin e ka bërë sahih Shejhul Albani. Gjithashtu vëllezër të ndershëm, për alameteve të imanit është që të çojmë salavatën mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ashtu siç e përmend edhe hadithin e mëhershëm që pejgamberi ka thonë la yu'minu ahadukum, nuk ka besuar ndikush prej juve deri sa unë t'jam me i dashur tek ai, se sa vetja e tina, se sa prindrit e ti, se sa familja e ti, dhe se sa njerëzit në përgjësi. Andaj nëse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është me i dashur në mesin ton, andaj si ta neglizhojmë salavatin ndaj tina sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu, thashë se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ma parsori të na, se sa gjithë njerëzit tjerë. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, më afër meje në ditën e gjykimit është ai i cili çon salavatën mbi mua, ashtu siç ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, aw la nasi bi yawm al-qiyama, njerëzit më të afër tek unë ditën e gjykimit,
Ektheruhum alayya salatan. Thot ata të cilët më shumë ti dërgojnë mbi mua salavate. Hadithin e kanë thirr Imam Tirmidhiu dhe Sheikhul Albani ka bën hadithin Hasan. Gjithashtu vëllezër të ndershëm prej vlerës së salavatit ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se çdo herë që muslimani çon salavatën mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu subhanahu wa taala çon salavatën mbi atë person. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush dërgon ndaj meje një salat, një salavat, Allahu xhalla xjalaluhu dërgon 10 salavate për to. Pra mendo, ti dërgon një salavat për pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, Allahu xhalla xjalaluhu dërgon 10 salavate për ty. Veç asaj, Allahu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, Allahu subhanahu wa taala ja shlyn 10 gjunahe edhe e ngrit në 10 derajat, në 10 shkallë më lart, si shkak i salavatit e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Këtë hadith e transmeton apo e ka nxjerr Imam Nesahiu në Sunenin e Tina dhe Sheikhul Albani ka thënë se hadithi është sahih. Andaj mos ta neglizhojmë sunetin, këtë sunet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, salavatin ndaj Tina sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu prej kushteve që kanë përmend dietart apo prej edukatës së duas ndaj Allahu xhalla xjalalu që neve më pranu duaja tek Allahu xhalla xjalalu pas falënderimit ndaj Allahu subhanahu wa taala është edhe me qu salavate mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Transmetohet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndëgjuar një person duke bërë dua. Mirpo nuk e ka përmend pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka qu salavat mbi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Astaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e ndëgjoi thotë është ngutur fulani, është ngutur filani, i cili e ka lut Allahun, mirpo nuk e ka përmend dhe nuk ka qu salavate mbi mua. Andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka këshilluar dhe i ka thonë idha salla ahadukum, nëse dikush don me lut Allahun xhalla xjalaluhu, parsisht le ta falenderojnë Allahun subhanahu wa taala. Pastaj le të çon salavate mbi mua e pastaj le të lutet aq sa dëshiron dhe çka dëshiron tek Allahu subhanahu wa taala. Andaj kjo është edhe prej edukatës së lutjes, që kur ta lutemi Allahun xhalla xjalaluhu së pari ta falenderojmë Allahun e pastaj të qojmë salavate tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse Umeri radiallahu, një prej fjalëve të Umerit radiallahu është se ai i cili i lutet Allahu subhanahu wa taala dhe nuk shën salavate pe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, thot mbetet lutja e tij e papranuar apo e mbetet lutja e tij pezull derisa të shën salavate pe pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E sidomos të qojmë salavate në ditën e gjumah, në ditë të zgjedhur, nga se edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë ai i cili çon salavat mbi mua në këtë ditë, Allahu xhalla xjalaluhu i bjen apo çon me laçe të cilat ja transmetojnë salavatet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kthen selamën muslimanëve ata të cilët i dërgojnë salavat e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj edhe neve Allahu xhalla xjalaluhu na bëf prej atyre të cilët edukohemi me edukatën më të mirë ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke e pasuar sunetin e tij, duke e dashur jetën edhe veprimtarinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke e dashur sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, duke e pasuar dhe duke kapur fort me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe gjithashtu të mos e neglizhojmë salavatin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Elusmi Allahun xhalla xjalaluhu të na bëj prej pasuesve të sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Elusmi Allahun xhalla xjalaluhu të na bëj prej atyre të cilët pim nga bazendi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ditën e gjykimit, që të jemi në grumbullin e atyre njerëzve të cilët qëndrojnë në flamurin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ditën e gjykimit. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد